Nale. Që po them, thuj atij ekspertit, ndërro profesion menjëherë. Menjëherë ndërro profesion. Është ky momenti i sfidës mes Prishtinës së Re dhe Drenicës. Shohim një prekje, dyshohet të jetë prekje e topit me dorë në zonë. Dyshohet? Së paku, eksperti i federatës ka konstatuar që nuk ka pasur prekje të topit me dorë, por që kanë qenë reagime të shumta në rrjetet sociale. Që po them, thuj atij ekspertit, ndërro profesion menjëherë. Menjëherë ndërro profesion. Kjo është karton i kuq penalti. Jo, s'po duket qaq shumë, jo. S'është qaq e pastër. Qyre mi, vetën. Sytë nuk shohin njëjtë gjithë, kështu po që secili ka mendimin e vet. Le të po në aty nëse morë me ça me për ça për ça e rrit dorën ai. Kuka, e kemi si ekspert referimit për këtë rast, është i caktuar nga paneli i duelit. Okej. Urime pozita e re, le sa ma po mu po më duket që ma shumë e ka prek në gjoks. Mu po më duket. More? Ku është ashtu? Që këshyre vren? Po topin ku ka prej apo prek në dorë ajo, po, mos e la të livri. Po dhe po sot e prek. Po po kamera që kjo nuk është gjoks. Sot e prek. Që të çato. Që kjo nuk është gjoks. Edhe çato nale. Jo, Ndahet s'po merret me nalë. Ndahet, që do ndahet, po nale jo. të du perimetri, perimetri dorës ndahet edhe i kraharorit. Kështu që duhet me ditë cila pjesë shkon me kraharor, cila pjesë shkon me me ndo më shkurt. Edhe topi s'është të shku në qoftë se këtu preket, nuk është. Topi e fakt nuk është shku. Pamja tjetër, ju lutem, është e xhiruar. Po ti Viktor mos e çon atë golin e vogël atje mbrapa, se nuk është të shku atë gol të vogël. Pamja tjetër nuk ka të shku gol topi. Kthe, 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 Qyre shtyllën po është më lec. A po edhe veç pak se s'po shoh shtyllën leci. Po ti mos e kqyr shtyllën, po kqyr a e ka prek me dorë ajo. Po se ka prek, po them se ka prek. Mos e merr me shtyllën more. Shtyllën ti ato. Jo leci po them po të shku topi në gol. Regjia ma ndalni tek prekja e topit me dorë, tu kur afro tash pamja, ju lutem. Këtu, këtu ma ndalni edhe hop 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 hop. Aha, veç pak. Nuk është në po me ça shpesh sa kryet e madhe pas kollë ti ka unë po Edhe këpucat i kanë fajet leci. Këtu është këpucat e U kom për ngut, po duket. Për ngut në orën emision. Ça po duket çka? Hajt veç fol qitash, kallzom ça po duket. Për saj pozitës po duket, po qite kamerën tjetër s'po duket. Ça po duket? Qëtu po, ka çka pozitë. Kuka. Me pozitën tjetër s'po duket. Edhe pse janë dresat kuqezi nuk është Vllaznimi, për Drenicën jemi tu analizu. Jo, mirë e ka Kuka, se duhet me duhet me shiku prej 2-3 pozicioneve, se kemi shumë raste ku prej një kamerës shifet ndryshe, prej një kamerës po. shifet ndryshe. Domethënë, edhe kur e marrin verdiktin, referat e shohin pamjen në cilën e kanë më të pastër. Në këtë situatë vërehet që ka. Po prej asaj situatës tjetër, po, edhe po, Kuka e pa. Edhe tjetrën, a mund edhe një? Viktor, a s'ka mujt që ky lojtari me ia bo dorës qështu e me shku me gjoks, e mos me ia bo qështu me kap këtë me shti në xhep, a qysh po thu ti? Është instinkt Po le bre, mos veç veç dush me thon penal, është edhe jetë një mirë. Mos u tut se s'bosh i keq me kërkon. Jo, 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 nuk ka puna. Po penal, ditë e natë penal.